Në këtë vend janë varrosur 20 persona të fshatrave përreth banjes së Malisheves, të cilët ishin ekzekutuar nga serbët gjatë vitit 1914. Sipas zgjojdhënave, shumë prej tyre ishin varrosur edhe të gjallë. 2 metra e gjerë, edhe në fund mbrëmje i kanë ekzekutuar dhe i kanë mbluar sipas gojëllonave të gjyshit tim, i cili natku ka pas 14 vite, thot edhe do të pleshtja e tjerë, thonë se do të janë varrosur, janë mbuluar edhe të gjallë. Gjamë të njerëzve të cilët janë dëgjuar deri vonë mes natë, të cilët janë mbuluar ende pa vdekur. Kur e kemi hap në varrin dhe kemi rregullu në vitin 1992-93, do të ku është fillimi i varrit, kemi bisedu me pleshtin, atë kohë se nuk e kemi ditë na se ku është, ata na kanë tregu se fillimi është nga aja orë dhe prej qoshitarës 7 metra. Edhe i kemi hapën, kemi gjetë eshtrat të ekzekutumve të ramë në formë tërthorazit të cilat janë vrarë prej gjatë ekzekutimit. E kam gjyshin e babit, dhe më thonë babës tem, edhe aje ka pas emrin Ale, Ale Ahmati ka qenë, i pari është aty në atë list, edhe numri 10 ka qenë djali i ti, se aje ka qenë këtu i radhitën, bashkë me dy djemë të vetë. Edhe në përmes një ndihmesës njenit kravasarit, po them ndihmes, pjesërish ndihmes, ka kontaktu me atë e prurin ushtarak, edhe ka thonë se ky plaku është i vendosur bashkë me dy djemët. A ka mundësi thët me falë. Plaku në bile, thët se plaku ka qenë, është burri mirë. A i pajtën, a i faroficiri serbë, kur i ofruhet kë me i tregu e plakut që ti jalis, i thët për të falë komandanti se i treguve që ti e burri mirë. A i thët, unë nuk mund të jem burri mirë për diri sa më vritën djemët. Prandaj unë nuk dalë prej radhe, nëse bënë, thët me falë njenin prej djemëve, atëherë në regullë. Pastaj a i ka biseduë me të farë komandantin, a i gjoja se prej mirësis ka thonë letë jetë edhe kjo punë asisoj, e ka në liru edhe tash kjo është dashtë me u përcaktu cilin prej djemëve me liru e prej pushkatimit. Qëfar situate sa e dhemshme, sa emocionale, edhe natyrisht plaku është përcaktu e për me falë djallin që ka qenë majeriu. Në mosh, ka qenë dikur rrëth 23-24 vjeqarë. Ai, kër është liru, që ka, është njësë me shkue në shtëpe, në rrugë kër e ka ndëgjuë batarën, dhe më thonë ekzekutimin e tyra, ti i ka ratë fikt, edhe mas 3 mujve dhe i ka vdek. Kanë shku gratë e kanë marrate, edhe faktikisht me në farfurme, ata 3 janë të antë, po 2 janë këtu që janë pushkatu. Kjo është një, si me thonë, një kujtim shumë i hidhur, shumë i dhimshëm, po edhe mjaft emocional. Se cili e ka atë formën e indignantës, thellë, për shkak se ti përjetosh qëso gjonash, nuk është e lehtë, po është shumë e vështirë, shumë e të mërshme, diçka që është vështirë me paramendu, e lemo me po, ose me ditë që është ekzekutu pikrisht në të farforme. Ndërsa ka edhe prej banorve që ju kanë thurur vargje këtyre të rënve. Na kemi kënu dëshmorëve gjithë kongë, edhe kongëtarë që kanë kënu, kreti në kongë dëshmorëve ato. Po, dëshmorëve tashe që i po më vetë, që të luftën që kje përja dhe mjashore të kënjena, i përjetu me dhe vetë. Ato, shka kemi kënu e kongët e vjetra, të baramësore, të Skënderbet, të kuta dionre, ato nuk i kemi, ato vi që kemi një pi kongëtarëve të vjetërë, kemi një pi plegjve që shakon puna, se nuk i kemi përjetu, e një punë që nuk i përjetu nuk i adi rëndësien. E di që jakon që ashtu, po rëndësien nuk i adi.